Ndodhe që unë isha në, shkra, në skrapar, uh, bëra një emision që më la shumë bresa, dhe besoj i la më bresa edhe shumë njerëzve që janë edhe nuk janë nga skrapari. Ata që janë nga skrapari, thanë, wow, falim derit. të tjerët që si janë, thanë, po rrugë e keqë për shkuar, po shkohet. Shkohet, e shijohet, e është një nga zonat më atraktive, më të rejse të Shqipëris, e jo është, po si do bëhet, ju se keni i derë. Po, ndërsa gjithë listim për rakin, unë pyta për dolinë. Kërëtari bashkis më tha që në një fest që do bëhe sa afrin, një fest të rakis, a i do të fliste për dolin, po në përmjet jush që sa po bët librin, e mora i librin e dhe dhe unë hyte njerëzit që the bo, filluan këta, po në grendolita ne, nuk ja dhia as shpjegimin, as kuptimin, as nevojen, as të kaluaren, po sidomos nuk e dhia që ishte vetëm jona. Mendoja që ku do të do të kjo, ok, dhe njerëzit po zi të zidit e rakia flisnin, por jo, jo thonë ju dhe e shpjegor në kapitu i të, të tërë. Në me thënë, kush e pëlqen dolin, rakin dhe shqiprin, duhet a rizohi këtë liber, më besoni, më kalen një mbres të jashtë dhe konshpes, dhe u këna shumë që ju keni vendosur që t'a qoni dolin në UNESCO që është një gjë që do ndodhi, është do të thënë është duke u përgatit një dosje, po filloj me këtë njëherë, që është një lajm shumë i mirë. Ë, po, dollia është një vlerë unike e apsirave shqiptare. Ë, dollia ka autenticitet të plot në apsirat shqiptare. Ë, e, e meriton sepse në vlerësimin ton i plotson të gjitha kriteret për të për të qen, për të vlerësuar si një pasurri e të rëzhgjimis botërore, kulturore botërore dhe ka filluar përgatit e një dosje që është relativisht një punë voluminoze, kërkon angazhimin e shumë njerëzve, kërkon angazhimin e dhe të institucioneve, kërkon një financim, unë do të thosha modest për mundësit e shtetit dhe që kërkon një kosisht edhe një vlerësim të karakterit objektiv, që do të thot kërkon edhe një video dherën në 10 minuta, kërkon disa oponenca, kërkon një relacion të plot, kërkon shpjegime, është duke o pregatit të dosja. Nuk o, kërsh... Do me thënë, punere. mungon narrativa e dolis në Shqipëri, dhe e vërteta është që është ka njarë si pun plek, si pun e haruar, por, prendaj mua më bëri për shtypje, se ishte treguar në nërë të tilë, me shumë kultur, edhe profesionale, edhe njerëzore, edhe me shumë dashuri për e jush, sa të bëndë të nga të smonë. Unë për gjestin nga vizivisht tani, duke qënë se i përkas televizion, i dua vidion. Por, e ledzuar, kjo ishte fantastike. Edhe ju keni nevoj për vidion, unë doja të, të gjiroja do lija atje, më përri për shtypja, në skrapar ma dhe dikush më tha, jo se s'duam, nuk do në të njëri të tregon të kur bëjë rakia, kur, kur bëj do se që një loj heshtja atje, të ndryshaj. <laughs> më bëri për më shtypje, po gjithës e si e rëndësishme është që nisi, nisi rruga e dollis për në UNESCO. Pse unë nga smoj të shkërën e për dollin? ju vetë jeni, si në nga skrapari? Unë... A, uh, më falj, gjesë, dhe thashë si në nga skrapari, <clears throat> Dollia nuk është nga skrapari, apo jo? <laughs> unë me origin jam nga përmeti, nga dëshnica e përmetit, e, kam lindur në një familje të madhe, në një familje ku ne jemi rritur në në, në themi, efektet e rritit të dollis, e këti unë e quaj institucioni që ngren pjedestal mikun, tëftuarin, vizitorin në shpi, por uh, uh, sigurisht që kur je fëmi i shikon gjërat uh, me institut tjetër, uh, më kujtojt shpesherë vetja ime i, i ulur në njërë në ato divanet, në ato minderet, dhe në bryllat për toke dhe kokën të të, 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 të grushtet, Shikoja me vëmëndi ata që ngrinë në doli, dhe shonë sa të zgjuar që janë, si gjenë këto fjalë. Më vonë, më vonë, kur më rova universitetin, u e më rova në Skrapar, punova, për, kam punuar për gati 10 vjetë në Skrapar. Dhe, e, ekono, a, ekonomist në Skrapar? Ekonomist, punova në bank, uh -huh. dhe pastaj drejtor finance në indërmarje. Dhe aty duke që në, me origin nga një rrëth tjetër, ja banëgji, si që thonë Skrapalin, uh -huh kam qenë gjithmoni vlerësuar dhe në gjdo doj tavoline, edhe pse isha në moshtë të re mëftonin që të urshan kryet të Sa Sajrë që respektoj rriti i mikpritis dhe i dollis, sepse dollia këshurës është institucioni i mikpritis, uh, mua më vinte rada që pas të zotit shpis të thosha dhe unë dy fjalë. Dhe gëdal-gëdal fillova të reflektoj ato që kisha gjuar kur isha fmi, por edhe të reflektoj, ato që dëgjoja dhe shikoja dhe perceptoja aty në në për tavolina, në për odat, në për sofrat e skrapalinjve. E mësova dhe me thënë të drejten, jam, jam ma gjepsë. Unë nuk jam tip që kam në një afekcion të madhë për alkolin, absolutisht jo, për rakin, nuk është se nuk pinë gotë raki, por ajo që më ka ma gjepsë më shumë të dolia, është fuqia, magjia, e fjales, e komplimentit. Komplimenti është një nga mënyrat moderne të tjetuarit. është mënyra se si renditen vlerat njërzore dhe se si promovohet progresi, mirësia dhe, le themi, dashuria njërzore e manifestuar tek tradita e mikpritjes. Kjo është dolia dhe është vërtet unike. Uh, unë më vonë, më vonë, këj librë ka ardhu në fakt si rezultati një pune relativisht të gjatë, në filim, unë fillovat të mbajt detarë, dhe kam në praktikën e karierës time profesionale pa dhe jetësore, unë mbajt detarë. Sa erë që këthesha nga këto tavolina, nga këto event e gosti, shkoja në, në shpi, në dhomën time ati në skrapar, dhe hidhja në ditarë shënimet që, që më bënim për shtypje kaluan vite këto ditar, këto libra, uh, filluan në fletët, filluan të zverdhen, me kalimin e kohës, uh, koha bënd vetën, dhe një dit, uh, kur isha në rolin e kretarit komitetit komtar të zhvillimit turizmi, që kështë atributet e ministris, ftova një grup profesorës frances. Në fakt, ftova 4 profesorë që kanë qenë profesor të mi kur unë kam bërë studime në Fransë. Dhe i thash që dhe sot, mikë do të organizojmë si pas tradit dhe son. E organizuam kështu, ata u, u mbrekulluan, dhe njëri nga ta i mëjë vjetëri, më tha mua, shërif, gërmoni thesaret tuaja. Sepse keni thesare pa kufi dhe bota e qytetëruar, nuk vjen këtu për të parë grëda qelat, nuk vjen këtu për të bërgara të formules uno, nuk vjen këtu Për, për të parë trenat të zhevet e Francës apo këtu. Vjen këtu për të mësuar traditën, për të, për të përfituar nga virgjëria natyrës, për të përfituar nga mjedisi, nga ngrotësia, nga mikpritja, nga këto vlerat të veçanta të cilat një pjesë e madhe e Europës i ka humbër ose dhe botës e qytetuar i ka humbër. Më nga të smoj kjo, kjo thani atyre, më nga të smoj kjo komplimenti atyre dhe filovat të reflektojë fillova të shkruaj në fillim shkruaja për veten time. Shkruaja për për kënaqësinë dhe për ë për pasionin tim. Më vonë, më vonë, ë fillova që të diskutoj me kolegë, me miq, të ndaj me ta ë diçka nga ato që kisha shkruar. Një nga njerëzit që më ka inkurajuar pafund është shkrimtarja Diana Çoli, të cilën dua ta falenderoj publikisht, më ka inkurajuar dhe më ka thënë që duhet të dalësh nga guat s'ka jote. Këtë, në mënyrë veçant, të veçantë, dolinë, duhet ta botosh për publiku. A, sa bukur. Dhe erdi në trajtën e një monografie. Shumë bukur, ke për shumë mirë, nuk, nuk mund të mos dilte kjo gjë. Më thënë, mua më lënë një mbres të jashtë dakonshme, edhe, edhe për shkrimi juaj, duke me nduar që ju nuk jeni shkrimtar, nuk kuptimin ju nuk shkruani, në, për të regimi juaj ishte jashtë dakonshme, dhe për më tepër rëndësia e dolis. Sepse dolin të e shikon si një moment që njerëzit pinë, në fakt njerëzit nuk pinë. Dollia nuk është për treguar që ata pinë, ata mund pinë pa bërë dolli, por njerëzit që bëjnë dolli bëjnë atë që e thatë komplimenta. Në botën moderne, është që quet uh, uh, komunikim, po komunikimi i, i, i në këtë loj mënyre, si kështu një e njerëzit, nësa dollia është për të njërë tavolinën.